Përshëndetje zotin Ako. Përshëndetje. Në 48 orë kemi parë 3 ngjarje kriminale, 2 prej të cilave edhe të llojit mafioz. Si komentoni këtë ngjarje në kaq pak orë dhe a mendoni se krimi sa vjen po sofistikohet, po perfeksionohet duke qenë se në të dyja rastet, si në Vlorë si në Elbasan, u godit vetëm shënjestra pavarësisht se ishin edhe të tjerë persona bashkë me ta? Jo, kjo është, tashme nuk është në një diçka e re kjo që sa po ndodhë, sepse vrasje të kësaj natyre ka ndodhur dhe më përpara, por pa dashur bëj një analizë përgjithshme, unë po të më lejoni do të përqendrohesha vetëm tek dy vrasje që kanë disa specifika, tek vrasja e ndodhur në Vlorë dhe tek kjo vrasja e ndodhur brenda në Elbasan. Po të shikoni viktimës i janë vrarë të afërmit apo i vllajnë mos gaboj, diku një në Spanjë dhe një në Belgjikë. Pra, mjafton vetëm ky element për të analizuar faktin e shtrirjes gjeografike që ka aktiviteti këtyre personave dhe që kanë këto grupe persona, apo grupe familjare, apo grupe të njohur që mund të jenë në aktivitetin e tyre, pra që fillojnë aktivitetin kriminal në diku në Spanjë, diku në Belgjikë, pasandaj vrasjet që ndodhin në Shqipëri për larje sapësh. Pra kjo tregon se krimi i organizuar, apo grupet kriminale më saktë shqiptare, unë kote fundit sa po vine po forcojnë dhe po eshtojnë shumë geografinë e veprimtarisë tyre dhe kjo është vështësia dhe ashtu dhe problemi më i madhë për balë forcave qoftë policisë, qoftë edhe ato ligjore, sepse një krim mund të ketë zanafillën e vetë të themi në një konflikt për çështje drogash, aktivitetit të tilë kriminal diku në Hollandë dhe larja e sapeve bëhet në Shqipëri. Pra duhet një jetim i cili automatikisht duhet të përfshi edhe aktivitetin ndërkombëtar eventual të këtyre personave. Dhe kjo ka vështirësi të veta për arsye të shumta, edhe për arsye sepse po ta shikojmë aktualisht, gjithë hapësira Schengen, pra vendet e bashkimit evropian, janë pjesë, është një hapësirë e gjerë në të cilën grupet kriminale shqiptare zhvillojnë aktivitetin e tyre kriminal jashtë vëmendjes dhe jashtë syrit të themi të forcave tona të rendit apo të drejtësisë, dhe aktivitetin e tyre e kurorzojnë me një vrasje apo me probleme të tjera të natyrës së rendit dhe të krimit në vendin tonë. Pra kjo është vështësia e parë dhe karakteristika e parë që klasike e krimit organizuar që sa vjen edhe ka një shpërndarje më të gjerë gjeografike. Këtë element sigurisht nuk është një vështësi e madhe për ta kuptuar, sepse kjo është dhe natyra në përgjithësi e grupeve kriminale që merre me aktivitet trafiqe ndërkombëtare dhe në rastin konkret edhe që konkludojnë me një vrasje që ka ndodhur në Elbasan brem. Ndërsa po të shikojmë vrasjen në Vlorë, aty me çpam, gjithnjë lidhur domethënë në raport me median, vum re që personi që u ekzekutua ishte në shoqërinë e një agjenti të policisë kriminale. Pra këtu dalin te elementi i dytë i grupeve kriminale shqiptare apo te elementi i dytë i krimit organizuar që nuk e di eksaktësisht për të vërtetës që ta saktësoj, por lidhjet e tyre me struktura të ndryshme të shtetit. Pra këto organizata kriminale do nuk mund të veprojnë apo e kanë të vështirë të veprojnë pa pasur dhe në shërbim të tyre në forma të ndryshme elementë të ndryshëm të qoftë nga ana policisë, qoftë nga ana organeve të administratës apo në përgjithësi. Fakti që një agent i policisë ndodhej në makinën e një personi që ndaj të cilit u zhvillua një atentat mund të ketë shumë interpretime. Njëri nga këto interpretime mund të jetë edhe fakti që sapo thash, ai mund të ketë qenë një lidhje ti. Nuk dua që ta paragjykoj, por një fakt i tillë të lë ta mendosh. Pra, po të shikojmë, mjaftojnë të analizojmë në mënyrë sipërfaqësore apo në mënyrë të përgjithshme dy vrasje për të parë karakteristikat dhe rrezikshmërinë e këtij lloji aktiviteti kriminal. Po zotin Ako, në gjithë këto detaje që ju prekët, lindin sërish pyetje të tjera. Fillimisht, këta persona që po vriten dalin me precedent të mëparshëm penal. A nuk duhet të mbahen në mbikëqyrje, të ketë një vëmendje të shtuar ndaj këtyre personave në mënyrë që edhe të shmangen ngjarje të tilla në mes të qytetit, por gjithashtu edhe të ketë policia pak më shumë kontroll për këto grupe kriminale?
Mi, kjo është një detyre përgjithshme për të vërtetën e policisë, por dhe e organeve të më sakt të sigurisë, dhe unë nuk mendoj që policia nuk i ka parasysh këto, por duhet me qenë realistë që është e pamundur që pas çdo individi që rrezikon një përplasje kriminale të vendoset një punonjës policie apo të vendosen apo të ketë një kujdes i shtuar në kuptimin që thoni ju. Ajo ekziston në parim, por është e pamundur të themi për hir vërtetës që të realizohet praktikisht, dhe aq më tepër kur e thash që gjeografia e krimit sa vjen dhe zgjerohet. Këtu për shembull në rastin konkret unë prandaj thash që nuk i di elementet e hetimit që mund të jepë një qëndrim të saktë, por këtu fakti mund të jetë për shembull i lidhur me një vrasje të ndodhur, supozojmë, me zgjuam aty në Belgjikë, edhe vrasësi mund të ketë ardhur i paguar nga Belgjika, një vrasës nga një vend tjetër me të themi me një vrasës me pagesë, edhe po ashtu aktiviteti në rastin konkret apo viktima që ishte në vend, nuk është ky thjesht problemi se nuk mund të analizohet rast pas rasti, domethënë që të shpëtojmë këtë apo të shpëtojmë atë nga atentati. Problemi duhet parë në përgjithësi për të goditur rrënjët e krimit të organizuar, se edhe për të paraprirë atyre gjërave, sepse kur them për të paraprirë, fakti ndodh që ne mobilizohemi dhe opinioni publik me të drejtë shqetësohet kur sapo ndodhin vrasjet. Por në fakt aktiviteti kriminal aty është çdo ditë, ai zhvillohet. Por zhvillohet jashtë vëmendjes dhe jashtë goditjes policisë. Pra është si puna e një sasie uji që rrjedh në tokë, që vazhdon dhe ekziston, por njerëzit sipër nuk e dinë që ai ekziston. Dhe sa shpërthejnë pastaj deri në sipërfaqe, atëherë kujtojnë dhe thonë që këtu paska ujë. Pra e njëjta logjikë është edhe me krimin organizuar. Ai aktivitet është i përditshëm, është një aktivitet në vazhdimsi, që në çdo moment ai vetëm mbart ato kontradiktat, mbart konflikte që në mos një herë tjetër për arsye të ndryshme zënë dhe shpërthejnë. Pra problemi është që nuk. Ju përmendët edhe një element tjetër shumë të rëndësishëm, që për shkak të veprimtarisë që mund të kenë individ caktuar jashtë vendit, në momentin që kthehen në Shqipëri, ekzekutohen nga ekzekutorët. Në këtë moment mund të themi që e kanë më të thjeshtë ta realizojnë këtë ekzekutim ekzekutorët në Shqipëri? Do me thënë, kanë më të letë të fshihen këtu, gjenë kushtet për ta kryer ekzekutimin e armikut, nëse mund të quajmë kështu në thojzat të tyre? Nuk mund të ketë një gjykim të prerë për këtë të ndarë me thikë, sepse vrasjet s'ka natyre ndodhin edhe në vendet e tjera perëndimore, shqiptar me shqiptar, apo bandat që përleshen me njëra tjetër. Por, ky është një fakt që une në invizoj vetëm për një arsye, sepse ka një aktivitet të jashtëzakonshëm kriminal të zhvilluar nga grupet kriminale shqiptare jashtë teritorit të vendit, jashtë kontrollit të autoriteteve tona, të cilat me qindra e me mira fije e lidhin me vendin ton, duke arritur deri tek vrasjet që sa po pamë në Elbasan. Kjo kërkon, të them të drejtën, dy aspekte, që aspekti teknik për mendimin tim është pothuajse i pamjaftueshëm. Duhet dhe aspekte të një natyre më të lartë strategjike, të gjendjes së rrugëve të reja për të bashkëpunuar me vendet e hapësirë Schengen, sepse dihet që bashkëpunimi, sado që bëhet një reklamë jashtëzakonshme, kemi bashkëpunim të shkëlqyer, punojmë me njëra tjetrën, po ai ka limitet e veta. Nuk mund të punohet, nuk e ka të mundur policia shqiptare apo drejtësia shqiptare të punojë me autoritetet europiane që në momentin para se të ndodhë një vepër penale, pa filluar një procedim penal, në momentin e shkëmbimit të informacionit intelligence, sepse janë të dhënat me karakter personal, janë shumë probleme të tjera që e pengojnë. Kështu që në një farë mase nuk dua të jem fatalist, por edhe këto probleme apo këto vështirësi që ka në përgjithësi organet tona do reflektojnë dashur pa dashur edhe në gjendjen e përgjithshme të vendit tonë. Pa reflektojnë këto mangësi që kanë autoritetet tona që këto vrasje të kryhen në mes të ditës, në zemër të qytetit, mes zonave të populluara? Jo, siguria është siguri dhe vrasja është vrasja dhe çdo jetë është e shtrenjtë. Ajo mund ndodhi mund mes të një qyteti, mund ndodhi jashtë një qyteti, mund ndodhi në një zonë të diku, domethënë të harruar, po themi apo të largët. Problemi është që këtu varet nga aktiviteti ose nga lëvizjet që bën viktima. Nëse një viktimë ndjen që mund të jetë subjekt i një atentati, e zgjedh rrugën dhe nuk lëviz vend e pa vend. Kështu që në këtë rast domethënë ndiqet viktima, nuk ka se zgjidhet vendi për të tromaksur apo për të trembur popullsin. Ndërkohë, edhe vetë juve e thatë që
ka një lloj specializimi apo që e quajtë vrasje mafioze, sepse vrasja drejtohet direkt tek personi duke eliminuar në mënyrë maksimale ato dëmet e tjera apo dëshmitarët apo personat e rastësishme që mund të kalojnë aty në rrugë. Pra, ekziston edhe ky lloj, të themi në thojza, ky lloj kujdesi. Por problemin e thash që në momentin që ka konflikte, aty ku gjendet momenti më i përshtatshëm, kjo është dhe me logjikë, ku gjendet momenti më i përshtatshëm, dhe ku, sepse nuk ka se i kanë vajtur rastësisht, lëvizjet janë studiuar, dhe aty në momenti që është goditur, është gjetur momenti më i përshtatshëm. Të paktën kështu e gjykoj unë në parim, por në rastet konkrete se si mund të ketë ndodhur, nuk mund të flas dot konkretisht. Po, do ta shohim se si do ta zbardhin në ngjarjen autoritetet. Zotinako, unë ju falenderoj për këtë intervistë dhe për sqarimet që bëte dhe për publikun.